Me 27 shtator të këtij viti, një ngjarje e rëndë ronditi qytetin e Shkodrës, konkretisht fshatin Hotiri, me armë zjarri për motive të dobta u vra shtetasi Walter Fierza, ndërsa si të akuzuar u shpallën 4 persona: Luciano, Paolo, Klodian dhe Aleksander Mhilli. Momentalisht vetëm Paolo është dorëzuar, ndërsa antarët e tjerë të familjes Mhilli vazhdojnë të enden në arrati. Ne kemi ardhur sot për bashkëbiseduar me Gjergj Mhillin, babain e tre prej këtyre djemve. Ai ka një mesazh të fortë për fëmijët e tij, por gjithashtu dhe për shtetin. Gjergj, si jeni? Mirë. Mirë na përzotë, nuk jera keq. Unë jam baba i Klodian Mhillit, i Luciano Mhillit, edhe i Paolo Mhillit. Po ashtu edhe hoqa i Aleksandër Mhillit. Çfarë ka ndodhur natën e 21 shtatorit të këtij viti këtu në Hotëri? Me natën e 21 shtatorit ka ndodhur një rrëmuj te klubi në Laçë këtu. Djali jam i madh e ka pa marr me qiroj 10 ditë përpara. Aty ka ora 9:30, më thonë se ka ndodhur një rrëmuj. Rrëmuja ka ndodhur mes djalit tem edhe Kol Fierz. Kol Fierza është mosh mallore, bab 3-4 herë, edhe kanë ardhur veti treti e më kanë rrëf fëmin, djalin e madh. Edhe aty e kanë edhe djali i vogël, djali i vogël. Djali i dytë e kanë në shtëpi me mua. Nuk ka pas kur farë lidhje te ai lokal. Djali i dytë e kanë, ka pas datlinin e vejumja, ka pas fotot, telefonin bile kanë adresuar në prokurori me foto. Ka ndër ndonjë arsye si ka nisë sherri me styre, dhe më thënë të paktën nga ato që farë ke marrë vesh tani mrapa nga banorët të zonës, ose dëshmitarë që kanë qënë aty? Aty, si mas dëshmitarëve, si janë kanë aty, si janë kanë, o kanë edhe bilardo, disa fëmije, disa orta këtyne, thojnë, Kol Fierza ka ardhë veti të rejtë ti. Za ullë prej makinët, ka shkua, më ka rrë djallë një malë. Ka bon rëmujnë e ka fillu Kol Fierza. Më kanë thonë se janë kanë katë mësin dy fëmin. Për muje Sipër ka ardhë nipi, djali i dhajtë, në kohën, si ka bani një rëmuj shumë e madhe, ka ardhë motra e Kol Fierz, edhe e rastisht me shku të baba i vetë se ka shpinë aty, ka pa rëmuj, ka një vëllon, ka një vëllon të punëtorë që i ka pas aty, ka kanë me qitë shoqin, edhe i shoqin i saj, ka marë vëllonën në telefonë, Valterin, si ka dhe ka i pas dritë, se mu ka dhim të dhe mua, ka ardhë, e u ka rraf mive me foristrat. Janë shajat, ka thua vullin e shosit në kratë jetër, betonit. Natë rëmuj e Sipër, ka kristë tonë arma, edhe a i ka met i dhramë, si mas policisë, më dojnë mua. Nuk më ne u lidha me të në telefon, me djallin e dytë, as me të malin sa ta mure një kjenë për i friket. Aktualisht ku ndodhet djalli i dytë? Djalli u arrestua, e majtën polici, edhe ka pas gjyqin me 30 mujnë si kaloj, gjyqin nuk ju bon. Se nuk o bon, nuk e di. Prokurorisë i lutëm e policisë shtetit si të ma zgjidhin këtë drejt teme, pse djali jem i dyti kur një ko, ky nuk o kanë kur kun në të zonë, vetë ma kanë me mu këtu, rrinën burkësat. Mes familjes tuaj dhe familjes Fierza, ka patur ndonjëherë konflikte? Ja, mes familjes Fierza e mes familjes tonë, nuk kena pas kur fardhoj konfliktit. Unë di që ju, së bashku me tre vlezrit e tu dhe familjet e tyre, jeni të izoluar, apo ja? Po, unë edhe tre vlezrit tjere, bëhana katër familje, që mund bëhana 30 sa rëpë, jena të gujumë si mas urnit policisë, kur i ka qitë në kërkim ta, në kanë dollë. Në të gujumë mërenë, s'kena kur fardhoj drejtet. Thua, si pas urdhrit të policisë, ju ka thënë policia që të mos dilni nga shpia? Si pas urdhrit, ne, shpia Kol Fierz, nuk na ka pru njëri me thonë, më ke vëra, më ke gjokë, unë bërgjë, me thonë drejten. Unë vetëm me hime asho, unë nuk kom ka, po, si pas policisë, e akusave policisë, si unë, fëmijën e mi, janë të njëkun prej policisë, unë, njëjë frikë, edhe si mas zakonit malzorit që i kena pas në dikur, se tash i shala në një mëzoti e lagona do gjana për përmetive si janë vjetra, e na edhim se jena në gujum. Nësë kena kurfa dhojtë dretet. Kena 3 fëmijë në shkoll e 2 në kopsht. E të 2 prej kopshtit edhe fëmija në shkoll
i kanë përjashtuar. Kush i ka përjashtuar fëmijët nga shkolla? Mësuesët nuk kanë marrë gjë për sipër. Çfarë kanë thënë? Mos i sillni në shkollë. Po, mos na sillni në shkollë se nuk mund të kenë gjë për sipër se jeni në xhak. Ja në dieni policia që ju vazhdoni të jeni të ngujuar? Po, po, po tjetër, policia të tjenë se zbënde, është në dieni, së më komunikua dhe ma, për mra pa me fjallë, edhe më kanë thonë, policia, kur të shish ka silët, kur shka shpia, jo, ta përpresin ata, kur të vinë ata, edhe në lemre, se vim na, po që është e më abet, e nuk o punë. Të rrishë që nga 21 shtatori i izoluar, disa familje të rrinë të izoluar, është e vështirë jetesa, pas një të ardhur? Po si së është, unë kryesisht, unë asë kam asistens, asë përkërve sociale, asë kur e sënë që ko, asë i dhujtë drejtët që ko, në shqiptari këtu, unë nuk kom për veti, e jam tash 2 muaj, e si për bile drita, ta duhet me i pagua, a duhet me fitu bile lekun e dritave, e të ujtë. Le, bazën në shqimore, unë s'kom drejtë me mdekë, doja, vlovinon s'me dollë, se kjo është shumë e shtirë, shumë e shtirë, për të gujumit, ta është shumë e shtirë kjo punë. Si mërë nuk në përgjithë dhe asë shteti, asë njeri, që onë kështu? Në jena në Shqipëni, mërë, nuk jena në Izrael, ku ka kështet lufta me Palestinën. Në jena njerës, do të merë në vështë. Keni tentuar, keni kërkuar, që të dërgoni njerës për të biseduar me familjen? Kur i ka vdek djali, unë kom pas shef me shku me pi i kafe, si një pënërdoj, kom tentuar për zërë. Si ka qënë përgjigje, ka qënë negative? Negative. Keni komunikuar gjatë kësaj periudhe me dy djemtë të tjerë, pra djalin e madh dhe djalin e vogël edhe nipin tuaj? Jeni ndjeni të vendolljes tyre, di që ata janë të shpallur në kërkim? Për zotën, me djalin e madh, me djalin e vogël, me nipin, që është minutin si u ka ndodhur një problem, unë nuk kam kur farë lloj komunikimi të lidhjet, se sikur me mujt me pas në lidhje, unë u bëj rigjasi të dërzohet. Ata janë tri, ata unë nuk e di, ka janë, ku janë, a janë shpellave, a maleve, se kështu jetë ako qakut, si thojnë ta, edhe unë nuk e di ku janë. Unë të fmive mi u për i rëgja, në kjo pëse, ku të tjenë, vinë, dërëzohen,